Të gjitha lavdrimin dhe falenderimit i takojnë Allahut fuqiplot, vetëm atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Kënd e udhëzon Allah nuk ka kush e devion dhe kënd e humb Allah nuk ka kush e udhëzon. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë dhe me merit përveç Allahut fuqiplot dhe dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të pasuar me të drejtë dhe me merit përveç Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Fjala më e bukur, më e qelluar, më e vërtet, më e drejt është fjala Allahut subhanahu wa taala dhe udhëzimi më i mirë, më i drejt është udhëzimi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër dhe motra, këtë takimin ton të radhës e fillojmë me një hadith të shkurt, por shumë domethënës, sikur se çka shpesh e kena përmend këtë fjalë, kështu ka qenë një prej mucizeve, prej veprave të jashtëzakonshme, prej mrekullive të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, me fjalë të pakta ka treguar shumë. Ky hadith është kështu si vjen. Pra ka thënë Muhamedi alaihi salatu wasalam, kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haramun. Transmetimi tjetër, kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Pra me fjalë gati si të njëjta, të ngjashme, por e ka qëllimin e vet, çka unë shpesh them se asnjë sure, asnjë ajet, asnjë fjalë në ajet, e kështu edhe hadithet nuk ka zbrit me atë radhitje si në radhitje të sureve edhe të ajeteve në një sure, në kapitull, po ashtu edhe fjalët në ajete edhe në hadithe nuk kanë ardhur vetëm ashtu radhitja shkeleshko, por e kanë pësin e vetë, e kanë urtësin e vetë shumë të madhe. E ndodhë ndonëherë nuk e kuptojmë urtësin, ose ndodhë ndonëherë urtësia del në shesh shumë ma vonë. Edhe në këto dy transmitime, thët i dërguari, a.s. gjdo pije dehëse është verë, edhe gjdo pije dehëse është haram. Transmitimi tjetër, gjdo pjesë e parë është e njëjtë, gjdo pije dehëse është verë, edhe çdo verë është haram. Me këtë e rumbullakson edhe e përfshin çdo gjë çka e pin njeriu. Zotën fjala hamër na po e përkthejmë si verë, si shkurt me thon, mirë po kanë kuptim shumë të gjerë, shumë më domethënës. Hamër do thot e gjithë ajo çka e turbullon mendjen, çka e humb kontrollin, çka e trullos njeriu. Çka për veprat e tia mo nuk është i vetëdijshëm, nuk din se çka bën. Pra, çdo pije, çdo element, çdo substancë e cila ndikon edhe rezultat i asoj substance është që e humb vetëdijen njeriu, e humb kontrollin, i turbullohet mendja, ajo e ka emrin e përbashkët hamër. Çka do thotë? Pije dehëse, qoftë pijet alkoholike, qoftë drogat. Të gjitha këto hynë në këtë kategori. Pra, me të dyjat përfundojmë se që të dyjat janë repsisht të ndaluara. Vallë shtrohet në pyetje shumë e logjikshme, kush e ndalon, kush e bën haram këtë? Qoftë thamë pijet alkoholike, qoftë drogën. Haram në ndalon e bën krijuesi ynë, i cili neve na don ma te përse na qka e dojmë vetën ton. Me një rast, thot Muhamedi sallallahu aleyhi vësallem, ku në prezencën e ti dhe shokve të ti, një grua, një nën, e ka humbër një fmi shumë të vogël. Edhe këta po e shiqojnë nga largë, se si po e kërkon, si po e lypë, si po bredhë, majtas djaltas duke kërku, dhe dikur ma vonë, kur po e gjenë fmiun e vetë, po e merë, po e shtrëngonë, shumë po e donë, po e merë në gryk, edhe po thotë Muhamedi sallallahu aleyhu sallem, a po e shihni se so po e donë kjo nën fëmin e vetë, kanë thonë po jarësullë Allah, qka je u mërmendja, për qka kishte me pranu kjo grua që me hudhë këtë fëmin të të saj në zjarë. Pra vetë kanë qenë dëshmitarë se në qëfar mase po e donë fëmin e vetë, si kurse që donon. Dhe tash po e parashtron pyetjen Muhamedi alayhi salatu wasalam. Për çfarë çmimi, për çfarë gjëje kish pranuar kjo me hudh në zjarf këtë fëmijë të saj? Kan thonë ja Resulullah, krejt botën me adhon, kjo nuk po e hudh, nuk pranon me hudh,
në zjarë, apo e shesë se sua, po e donë. E thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, pra, a e kuptu se sua, po e donë kjo nënë, fëmijun e saj? Thotë, vallahi, Allahu fuqiplot e donë njeriun ma tepër se kjo nënë, qka po e donë këtë fëmi. Hadithi tjetër, thotë Muhamedi alaihi salatu wasallam, walladhi nafsi biyadi, pasha atë në dorën e të cilit është shpirti im, kena thonë se shumë herë, shumë shpesh Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është betu në këtë formë, nuk ka thënë drejt për drejti pasha Allahun, por pasha atë në dorën e të cilit është shpirti im, e të gjitha shpirtrat janë në dorë të Allahut fuqiplot. Ma e vogël, ma i vogël është shkatrimi i krejt botës se sa me mbyt një besimtar, thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, tek Allahu më e urejtur është me mbyt një besimtar se sa me shkatru gjithë botën. Çka mësojmë për këtyre dy haditheve? A thuë vallë, a ka mundësi që një Zot, një krijues i ynë, i cili as shumë na don neve, që me mbyt njëri tjetrin me derë gjakun e njëri tjetrit është më e rënd tek Allah se sa me shkatru krejt botën, pa gjallësa kuptohet? A ka logjik që ky Zot, ky krijues të na ndalon diçka të mirë? Apo logjikisht përfundojmë në bazë të këtyre dy haditheve. Çdo gjë që na ka ndalu Allahu fuqiplot, aty kem dëm. Mund ndodh të dëmi të jetë i ditur, i njohur për njerëzit, mund ndodh të jetë mos i ditur, mos i njohur, i fshehur është. Mirë po na, kena thonë edhe këtë, kena edhe po e përsëris, edhe këto duhet të mban mend çdo besimtar. Na nuk bëjmë keq ose nuk i veprojmë ndalesat haramet, jo për se po na damton shëndetin, ose po na damton gjendjen ekonomike, por nuk e bëjmë sepse Allahu na ka ndalu. Sepse ne e respektojmë Allahun fuqiplot, edhe ne aq e dojmë Allahun, aq shumë e dojmë Allahun, sa që për neve urdhri i ti është mënyrë ekzekutueshëm, mënyrë e zbatojmë urdhrin e ti, mënyrë e praktikojmë. Pa marë parasysh në atë gjithë të cilën ne ndalon, a ka dobi, a ka dam. Por na e dim para prakish se nuk ka logik, nuk, absolutisht nuk ka mundësi që diçka në çka ka dobi, Allah me në ndalu. Edhe e kundërta, të gjithë ato gjërat të cilat na i ka urdhru Allah me punu, pa kur farë dyshimi se ka dobi aty njeriu. E kuptoj dobin se kuptoj dobin. Por edhe këtë na e veprojmë, e zbatojmë urdhrin Allahut, jo se për shkak të përfitimeve, por për shkak se e dojmë Allahun aq shumë, sa që urdhrat e ti tek ne janë të shajta edhe mener e izbatojmë edhe i praktikojmë ato. Pra, kështu tash, edhe në këtë regull të radhës, kur i fusim në këto dy hadithe, kuptojmë me njëherë se pasi që pjetë dehe se Allahun e ka ndalu, pa kur fardyshimi se aty ka dam. Po e përsëris, jo se na nuk i pim pijet dese, sepse na e damtojnë shëndetin, por nuk i pim sepse e zbatojmë edhe e respektojmë urdhën Allahut fuqiplot. Ma është bë fare e njohur, i madh e i vogël e din se pijet dese janë të ndamshme. Janë të ndamshme për individin, për njeriu në aspektin psiqik, edhe fizik, pra në shëndet, edhe në psiqikin e ti, ashtë i damshëm në familje, edhe ashtë i damshëm ka dame sociale gjësish shoqërore. Me gjithat për fat të keqë, jem dëshmitar se dita ditës porritit edhe numri i atyre cilt e konsumojnë alkoholin gjësish pijet dehese. Qoftë të vegjel, qoftë të mëdhenj, qoftë meshkuj, qoftë femra, qoftë të pasur, qoftë të varfur, në çdo shtresë ka depërtu. Me gjithë faktin se e din se është i dëmshëm. Atëherë, pse e konsumojnë? Pse e pinë? Nëse ju kujtohet nga takimi ynë i kaluar i fundit, kur ju kishte drejtu Muhamedi alayhi salatu wasalam Aishës, gja e ki shejtanun, atë ka ardhë shejtani, a i përcjell si shejtani i cili i përcjell çdo njeri, ka thonë Aisha, ja Resulullah, a edhe unë kam shejtan? Ka thonë, po edhe ti ki shejtan. A çdo njeri e ka? Po, çdo njeri e ka.
edhe ti e ki, edhe unë e kam për, Allah më kanë dihmu, i kam bërë davet, edhe ky shejtanim e ka pranu islamin. Pra mo, nuk është shejtan gjin, është mirë po gjin besimtar. Mirë po njerëzit tjerë, në përgjithsi, jashtë Muhammedit a.s. Gjdo njeri e ka atë shejtan i cili gjithmonë, ja zbukoron, thamë, ja stolis, edhe me gënjeshtra e thret në vepra të këqija. Pra, duke dit njeri u se në gjdo pikpamje, është i damshëm pija alkoholike, pija dese, me gjithat e merë edhe e pin, edhe thot u knaqa. Pse kështu valë? Sepse vleze dhe motra nuk e ka besimin në nivel të duhur. Nuk e don, bile, nuk e don Allah në fuqiplot, ashtu si duhet me desht Allahun e lartë madhruar. A i cili e don Allahun, ashtu si i takon një besimtarit, a i pa një pa dy, largohet nga të gjitha haramet, duke përfshi edhe pijet dese. Nëse bën kalkulime, nëse jep hapësirë shejtanit, atëherë shejtani e bën për vete edhe e shtin që ta konsumon, që ta pin pijen dese. Edhe pastaj, kur ndodhin gjërat të pa dëshiruara, gjërat të dëmshme, gjërat me pasoja shumë të mëdha, si në shëndet, bilen do shtaj bjen me thonë, dëmi maj vogli është në shëndet, që ka shkakton dëme ansore, në psiqikën e njeriut, në familjen e ti, edhe në tërë shoqërin. Jem dëshmitar në shumë familje, gjithësisht, jem dëshmitar që shumë familje, ku në të cilat familje ka person i cili konsumon edhe pin, pi alkoholike dhe pi edese, ajo familje shëndrohet në një skenë teatrale. Ku aty luhen komedi e tragikomedi. Edhe ndëgjojmë çdo ditë se çka po ndodh në për familje ku njerëzit i pinë pijet alkoholike, rrahje të ndryshme, ngatresa të ndryshme, mbranda antarëve të ngushtë të një familje. Mos të flasim me shoqëri të gjerë. Jem dëshmitar pastaj pasojat të cilat i lën në psiqikën e njeriut, në raportet e ti me njerëzit e tjerë, në raportin e ti me punën e ti të cilën, në cilën është e angazhuar, e kështu me radhë. Duke im kur imam të gjitha këto parasysh, atër me të vërtet, nuk ka si mos të quditemi me disa mjek të cilët thojnë se ka edhe dobi tek alkoholi nëse njeriu mundet me kontrolu veten e ti, një gotë, dy gota, brenda ditës, i lejohet, bile edhe i preferohet, është e pëlqyer për me pi. Në anën tjetër, të njetit ata mjek thonë se, mirë po këtu bëjnë disa kategori të njerëzve, bëjnë përjashtim, shtatë zënët, të rindë, pleqrit, ajtë cili punon këtu, ajtë cili punon e ka këtë punë, atë punë e kështu me radhë, e mira ti apo thu se një gotë ose dy gota nuk bëjnë dam, atër pse po i përjashton këtë kategori? Nuk mundet me ndodhë që një substancë, disa njerëzë mi bërë dam, tjere mos mi bërë dam, ose të gjithëve ju bënë dam, ose asnjët nuk i bënë dam. Thot ka dobi nëse një gotë ose dy gota gjdo dit e pin, por shtatë zonë mos të pin. Pse? Ndoshtë edhe ka dobi. Ai cili punon në punë precize, ku duhet maksimalisht të jetë angazhuar mendja e ti, të jetë angazhuar. Nuk bën, thot me pi. E mirë të athe se bën një gotë, dy gota bën. Pse për këto s'bën? E qoftë edhe pak e trullos. A, nuk qenë ka se pas ka dobi. Por, qka dush me thonë? Dush me thonë se me një gotë ose dy gota minimizot ose zvoglot domi. Mosuj se ka dobi. Edhe te këta pas ka dam pra. Edhe këta njerëz, edhe ata cilët thërasin në konsumim të pijeve alkoolike dhe pijeve dese, bëhen argat, bëhen bashkëpunëtor të shejtanit pa e ditë ata hiç, pa qenë të vetëdijshëm. Mjeku i mirëfillt do t'ju thotë, tërësisht largojuni pijeve alkoolike. Pra e dim se sot
në botë ka shumë e shumë me mija, ndoshta me dhjetra mija shoqata, të cilat angazhohen, të cilat mënyrë vullnetare japin mundin e tyre, vetëm e vetëm që njerëzit t'i largojnë prej pijeve dese. Pastaj ka klinika të posaçme ku trajtohen alkoolist kronik edhe alkool pirësit abuzues, të cilët e teprojnë. Mos kishte qenë e dëmshme pse gjithë këtë mund me e shpenzu ata, këtë ndihmë e ofru njerëzve për me u largu, sepse janë të vedishëm se është diçka shumë e dëmshme. Bile, organizata botërore e shëndetësisë alkoolin e radhit në rendin e 4-të prej sëmundjeve të cilat janë më të dëmshme për njeriun. Në mbar botën është në radhën e 4-të. E 4-ta është alkooli si një sëmundje. Nuk bëhet fjalë vetëm sot se njerëzit e caktuar, të cilët janë të vedishëm, pa marë parasysh cilit besim i takojnë, pa marë parasysh përkasis religioze, duke ditë se është i dëmshëm, e luftojnë me të gjitha mjetet të lejuara alkoolin, se dinë se është një sherr i madhë. Zotin, si që ka thënë edhe Muhamedi sallallahu alaihi wa alaihi wasallam, kur na thret që mos me shudzu, la të shëbën në khamren, fe inne ha miftahu kulli sherrin. Mos e pini verën, pra mos e pini pijet dehese, sepse është qels për gjdo sherr. Nga Othmani radhiyallahu anhu, transmetohet me një tjetër përmbajti një hadith gjithashtu i vërtet, ummul khabaith, alkoholi thot, la të shëbën në khamre, innehu ummul khabaith, sepse është nën e ndytësirave, nën e të këqijave, pra edhe qels e hap dyrt e damit, dyrt e të këqijave, por është edhe nën, pra buron lindin, shumë gjëra të dëmshme, të rrezikshme nga alkoholi. Këtë gjë, pra njerëzit thamë, jo vetëm në këtë kohë, por edhe për para kanë luftu. Bile është i njohur prohibicioni në SBA, ku me ligjë prezidenti asaj kohë ka dhënë urdhër që të ndalohen pijet alkoholike në tërë Shtetet e Bashkuara. Dhe kjo ka zgjat plot 14 vite, prej vitit 1919 deri në vitin 1933. Pastaj janë dorzu se prej krimit të organizuar nuk kanë mujt krimin e organizuar me ndalu që të fut fshehurazi të kontrabandon pije alkoholike. Edhe thuhet se brenda këtyre 14 viteve, po ndoshta edhe më parë, nëse i marrim të gjitha fjalimet, nëse i marrim të gjitha konferencat e kongreset e seminaret, nëse i marim të gjitha librat të cilat janë shkrujt, ose kolumnet të cilat janë shkrujt, për dëmin alkoholit, edhe i mbledhim në një libër, atër ai libër kishte me pas 2 miliard faqe. Pra gjithë këtë mund e kanë dhonë, edhe në fund janë dorzu. Pse nuk kanë pas sukses, nuk kanë arrit me e largu tërsisht pijet alkoholike. Ndërsa në islam, si është vepru në islam, dihet, botrisht dihet se arabët shumë qef e kanë pas alkoholin, shumë kanë pi alkohol, në madhë shumë të madhe, thuja se gjdo shtëpi e ka pas buren plot verë. Edhe Allah fuqi plot ka dirë që këtë haram të ndalon në tri etapa. Disa gjëra tjera i ka ndalu me njëherë, mirë po ja që alkoholin, pjetë dhe se Allah fuqi plot i ka ndalu në tri etapa. Etapa e parë, po i thot Muhammedit a.s. ajeti nëse nuk gaboj 219 sura al-Bakare, wa jes elune ke anil khamri wal mejsir, dhe o Muhammed, po të pyesin për verën, gjësirës për pjetë alkoholike, gjësirës të gjitha ato substancat të cilat ja turbulojnë mendin njeriut, edhe me cilat e humë kontrolin njeriu.
Po të pyesim, po na shkurtimisht po e përkthejmë verë. Po të pyesim për verën dhe për bigjozin, për komarin. Kull, fihima ithmun kebirun wa menafi olin nas, wa ithmuhuma ekberu min nefihima. Thua ju atyre, përgjigj ju atyre, o Muhammed. Vera edhe bigjozi janë, kanë gjunohe të shumta, kanë shumë të këqia, kanë shumë dëme, por pak kanë edhe dobi. A, po thotë Allah, ka edhe pak dobi. Mirë po, dëmi e keqia është shumë më e madhe se sa dobia. A vlen, a ka logjik që njeriu diçka që ka shumë dëm, me shrytzu, me konzumu, me përdor, për një dobi shumë të vogël, për një përfitim shumë të vogël. Nuk ka logjik. Nuk ndodhë që njeriu me thonë, po investoj këto 100 prej cilave 99 i humbi, ose 99 prej se 99 i gjuj, i hudhi, i humbi, e vetëm 0 prej se 0-0 një fitoj. Thot jo me nuk po investoj këto hiq, se paska shumë humbje. Edhe ata besimtar të vedishëm pak më të ngritur prej sahabeve, me këtë ajet janë largu prej verës. Pastaj me një rast ka transmitime të ndryshme, kur një sahabe, thot Aliu radhuan, ishim të Abdurrahman ibn Aufi, edhe nashtroj një drek, edhe është shtru edhe alkohol, edhe kampi njerëzit, shumë kampi, dhe pasaj hyrëm në namaz, edhe njeri prej neve që dul imam, në vend se të thot, kul ja ju hel kafirun, la abudu, nuk adhuroj tha abudu, ose nahnu, na abudu ma ta abudun, na adhurojmë ju që ka adhuroni. Në vend se me thonë, na nuk adhurojmë ju që ka adhuroni. Atër ka zbrit ajeti tjetër, ja ju helledhina amenu, la takrabu salah, wa entum sukara, hatta ta alemu ma ta kulun, o ju besimtar, mos ju afrohuni namazit, deri sa të jeni të nëse jeni të dehur, deri sa të dini se që ka po flitni. Edhe definitivisht në fazën e tretë, etapa e tretë, definitivisht e ndalon, ja ju helledhina amenu, innama al-khamru wal-maisiru wal-ansabu wal-azlam rijsu min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu shaytanu an yuqia baynakum al-adawata wal-baghdai fi al-khamri wal-maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa an-salah fa hal antum muntahun. Përkthimin e këtyre ajeteve, do me thënë e këtyre ajeteve, pas një pauze të shkurtër do t'ju tregojmë, mos ndani prej neve. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Resulillah, wa men wela. Para pauzës i citum dy ajetet, sure El Maide, ajete 90 edhe ajete 91, me të cilat dy ajete definitivisht Allah fuqiplot e bën haram e ndalon alkoolin. Ku kjo ndales ka ardhë pas para pregaditjes për ndales në dy etapat e para, ku Allah na tregon përmes ajetit në kapitullin El-Bakare, ajeti 219, dëmi është shumë më i madh se sa dobia krejt, pa ka dobi. Pastaj ajeti 43 sure An-Nisa, mos ju afrohuni namazit duke qenë të dehur derisa mos të dini se çka po flitni. Edhe këto dy ajete definitivisht po e ndalojnë, po e bëjnë haram. Ku Allah thot, innama al-khamru wal-maisiru wal-ansabu wal-azlamu rijsu min amili shejtan, fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Me të vërtet, vera, bigjozi, komori, idhujt, edhe shigjetat për fall, pra të gjitha llojet të fallit, janë të ndytura, janë neveritse, janë prej gjërave të cilat i urren Allahu, dhe janë min ameli shejtan, pej veprave të shejtanit. Pra, shejtani i josh njerëzit, shejtani gjithmon e thret njeriun në vepra të këqia,
në veprat të dëmshme, e ato për momentin ja zbukuron, ja stolis, edhe i përcjell me gënjeshtra të llojeve të ndryshme, çka kena folë në takimin ton të fundit. Çka duhet vazhdimisht njeriu me qenë mendjepret, me qenë i vedishëm, me qenë syqel, që me ditë se kënd e ka armik, edhe me marë masa për me umbrojt nga dëmet ati armiku. Fejgjteni bu, largohuni, pra mos ju afrohuni, që të jeni të shpëtuar, leallekum të flihun. Allahu për zina e përdor fjalin la takrebu zina, mos ju afroni zinas. Pra, tjetër fjal tashtu e përdor, por e ka kuptimin e njëjtë. Fejgjteni bu, largohuni, pra mos ju afrohuni. Edhe të alkoholi vlenë, sikur se të zinaja, sikur se të madhe i jetimit, mos ju afrohuni, largohuni, pse leallekum të flihun, nëse dëshironi që të shpëtoni, të jeni të shpëtuar, atër mos ju afrohuni pijeve dehese në përgjithsi. Pse? Sepse tham janë prej veprave të shejtanit. E mirë, ku e ka qëllimin shejtani me këtë? Innema, në vazhdim, po nga tregon Allah fuqi plot, innema juridu shejtanu, en juqja, bejne kumul adawet e wal bagda e fil khamri wal mejsir. Me dëvërtet, shejtani përmes alkoholit edhe bigjozit, gjithësisht përmes pijeve dese të gjitha llojeve të tyre që ka jonë, duke përfshi po e përsëris edhe drogën, dëshiron që të fusë urejtje edhe armiqësimes juve. Apo e shohim ku e paska qëllimin, ja u stolis, ja u zbukuron, pijet dehese njerëzve, ishtin që të pin, edhe atër kur ngatrohen ata me zdyre, shkon anër shejtoni edhe kesh, knaqet me ata dy. Edhe thot, apo e shes se në qëfar situate i pruna ata? Erdhe në situat me e urejt njeri tjetrin edhe me armiqësu, por a përfundon me këto dy gjëra? Nuk përfundon. U jeshut dekum, andhikrila, u anishala, edhe që të ju largon, të ju pengon nga dhikri, përmendja Allahot, edhe nga namazi. Fehel entum mund të hun, pra, apo e përfundoni ju, apo jepni fund ju, kur kanë zbri këto dy ajete vlezë dhe motra. Besimtarët, sahabet, shokët e Muhammedit, ali shalatu selam, të gjitha buret, end e mdhej e dvegjit, që ka kanë pasë, i kanë derd në rrugë të Medinës, edhe thojmë për menerë si me pas ndoni shi i madh, si me pas vërshim, por nuk ka qenë uji, por ka qenë vena ose alkoli, ato pijet dese që ka i kanë shrujzu në atë ko. Intehejna, edhe kanë thonë, kanë bërtit, i dham fund, o Allah, i dham fund, sepse Allah po i thetë, fehel entum mund të hun, apo jep një fund, apo largoheni, po o Allah, edhe i kanë derd edhe duke e për cilë hudhje në alkoholit, verës, me fjalë, i dham fund o Allah. Tash dëshiroj që ta tërheku një paralele. Mes kësoj një gjarje madhështore, e pa përsëritshme në histori të njerëzimit, edhe me tentimin, me njerëzit qëllim mirë, pa kur fardyshimi, nuk dua as pak me ju zvoglu, atë mund që ka e jepin, vetëm duhet të përkrahim, të jepim vullnet që të vazhdojnë, akoma ma tepër për me i luftu me mjetet të lejuara, këtë vest të keq, këtë shërë të madhë, këtë qesë të shërit, edhe këtë nën për të gjitha dëmet, për të gjitha të këqijat, dytësirat. Mirë po, nuk mund njeriu të kalon pa unal edhe me mendu. Subhanallah, me nëse i mledhim këto ajete, ndoshtë dalin diso reshta, 4-5 reshta, 6 reshta, ma tepër nuk dalin. Edhe qëfar suksesi është arrit. Meniher e kanë qitë prapa shpinës, sahabet, të gjitha pjedese, edhe alkoholin edhe verën. Në anën tjetër e pomë se qëfar mundi kanë dhonë, edhe qëfar mundi pëjepi njerëzit, për me i largu, sanatoriume të ndryshme, klinikat të ndryshme, po themelohen, shoqëria po hargjon pare,
edhe me vend është me hargju pare për këso gjëra, që me ju ndihmu njerëzve me humb, me eliminu varësin prej pijeve dese. E në fund po thot, ky prap nuk mundet me eliminu gjithë ato pasuja psiqike cilat i ka përjetu. Prap ka dridhje, ka nervoz, këtë gjitha jonë, janë këto, thojnë ata, mjekt, për cilje ansore, gjërat të cilat i për cilin gjdo varës nga pijet dese. A ka ndonjë transmitim se ka pas ndonjë prej sahabeve vështërsi në ljenin alkoholit? Absolutisht. Kur far pasoje ansore nuk kanë pas? Kur far ndikimi psiqik në vetën e tyre nuk kanë pas? Parashtrohet pyetja shumë e logjikshme. A thuaj vallë pse? Përgjigja është shumë e lehtë, vëllezër dhe motra. Përgjigja është se ata sahabet edhe sot musliman të cilët nëse e ka përdor, e ka konzumu alkoholin dhe tash është udhëzu në rrugë të Allahut, e lën më njëherë edhe nuk ka pasoja ansore të mavonshme sepse këtë punë e bën për hir të Allahut. Ndërsa ata të tjerët të cilët kanë pasoja, e bëjnë sepse thot po ma damton shëndetin, po ma damton pasurin, po ma damton familjen, po e damton shoqrin, të gjitha krejtojnë regull, mirë po besimtari duhet me bo një vepër për hirtë e Allahot, apo i shohim rezultatet e bëris veprës për hirtë e Allahot, dalim shumë i madhë, dalim shumë i madhë. Ai cili e bën për hirtë e Allahot, absolutisht kur farëndjenje nuk ka, për kundrazi mburët edhe krenuat edhe falenderon Allah në fuqi plot, se e kam lanë diqka i cili është shumë i damshëm. Në pikat shkurta, së është i damshëm, në pikat shkurta me diso hadithe, e kam për qëllim jo damin në aspektin shoqëror social, jo damin në aspektin psiqik, ose të shëndet njeriut, por në damin e besimit të ti. Thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam. Pra njeriu i cili e përdor, e konsumon alkoolin ose çfarë që të jetë pije dese, duhet ta ketë parasysh se nëse është prej atyre i cili falet, duhet ta di se nuk i pranohet namazi 40 ditë. Men sharibe muskiren, buhiset salatuhu 40 sabahan. Kush pin pije dese, nuk do thot se me pi deri sa të dihet, por qoftë edhe pak nëse pin. Atëherë thot Muhammed sallallahu alajhi wasallam, ai privohet nga vlerat, nga sevapet e namazit 40 ditë. Pra, e paguën borxhin, mirë po nuk ka kurfar përfitimi. Nuk i pranohet ka transmitimi tjera as një vepër tjetër. Çka do thot, ai duhet me i kry urdhrat, me pagu borxhin kashi Allah, se kena thonë edhe përpara. Çdo ibadet në vete ngërthen dy elemente. Elementi i parë e pagun borxhin tënd karshi Allahut, edhe elementi i dytë është përfitimi sevapet. Në këso raste, privohet nga përfitimin nga sevapet, por borxhin e pagun. Edhe nuk i pranon duat për 40 ditë. A mundet njeriu me leju vetes një luks kaq të madh që mos t'i pranon veprat 40 ditë edhe mos t'i pranohen lutje 40 ditë? Hadithi tjetër, pasi që njeriu nuk e din se kur i vjen vdekja, nuk e kem dorën ton, e kem të panjohur, duhet të jemi shumë të kujdesshëm, runa Zot, mund të ndodh duke pije dese, mund ndodh me vdek njeriu, e nëse në vdes në këtë rrethon, atëri ka punë shumë keq, shumë një katastrofë e madhe e ka godit atë. Pse? Sepse thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, la yazni zani wa huwa mu'minun, nuk ndodh që me bë zina, prostitucion, marrëdhënie jashtë ligjore njeriu duke qenë besimtar. Wala yashrabu khamran wa huwa mu'minun, edhe nuk ndodh që me pije dese duke qenë besimtar, edhe nuk vjedh duke qenë besimtar, edhe nuk grabit duke e parë njerëzit duke qenë besimtar. Këtë hadith transmetojnë Buhariu dhe Muslimi. Ska do të ka mendime të dietarve, nuk ka iman besim të plot. Ka disa dietarë thot imanin del mbi kokë,
deri sa ti bën këto vepra, qëndron mbi kokë. Në momentin kur të përfundon, i kthehet prap në zemër të ti besimi. Pra, nëse ndodh e vdes në këto momente, atër është pikpytje imani i ti. Hadithi i tretë, thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam, në vazhdim të këti hadithi, ku thamë se nuk i pranohet namazi 40 ditë. O in tabe, tabe Allah alej, nëse pendot, Allah ja pranon pendimin. O in ade, nëse kthehet o sheribe, edhe pend për herë të dytë, tash është ajo etapa e dytë e 40 ditëshit të dytë, prap 40 ditë nuk i pranohet, ma vonë prap pendot për herë të dytë, Allah ja pranon pendimin, për herë të tretë prap i kthehet pijeve dese, prap pend, prap nuk i pranohet namazi 40 ditë, u bo 40 që i tretë. Nëse pendohet, Allah ja pranon pendimin, edhe pastaj, thot Muhammedi Ali Shratësëm, nëse kthehet për herë të katërt, atër e ka hak Allahu që ditën e gjykimit me i dhonë me pi qelpsira të njerëzve të gjehnemit. Qelpsira, ato lëngje të cilat shtrydhen edhe dalin nga plagët, nga varet e gjehnemlive, nga njerësa dënimi i tyre, atë pi e ka me pi njeri i cili kthehet. Por, thot në tjetër hadith, Muhammedi Ali Shratu Selam, alkoholisti kronik, alkohol pirësi abuzues, vdes në këtë gjendje, del para Allahut sikur se ai i cili adhiron idhujt. Pra pretendohet se mundohet ky del para Allahut pa besim. Hadithi tjetër, tash nëse thot mendon njeriu se unë nuk e pi, por le të din se këtë hadith, hadith autentik, Sheh Albani e bën sahih këtë hadith, përmendën cekën 10 persona, gjithsesi 9 persona, duke fillu prej verës të cilat i malkon Allahu fuqiplot. E çka do thot me malku Allahu, do thot se është i privum prej rahmetit, prej mëshirës e Allahut. Para mendon momente, Zotin edhe në këtë botë, na nuk mund të mbijetojmë pa rahmet e Allahut, asa qelem shel sytë. Po çka ta mërmendja ditën e gjykimit kur kem akoma ma te për nevoj për rahmetin Allahot dhe në ato momente jem të privum prej rahmetit Allahot. Pse? Sepse ke hy në njerën prej këtyre personëve të cilat po i cek Muhammedi Ali Shratu Selam. Nëse mund t'i numroj gjitha. Allah e ka malku thot vet verën, vet alkoholin, vet pijet dehese. Mos mendon se tash nëse për dikush se nëse përmendet fjala hamër, ver, nuk hyn në këtë kategori droga. Pa kur farë dyshimi edhe droga hyn këtu. Pra të gjitha pijet dese, sepse në fillim e cekëm hadithin thamë, mënyrë mrekullueshme Muhammed s.a.s. i ka cekë me dy transmitime, kullu muskirin, hamru më kullu hamrin, haramun. Edhe transmitimi tjetër, kullu muskirin, hamrun wa kullu muskirin haramun. Ky është rregulli pra. Çdo pije dese është verë dhe çdo verë është haram, gjithsesi transmetimi tjetër, çdo pije dese është verë dhe çdo pije dese është haram. Pra, vet pijen dese e ka mallku Allahu fuqiplot. Ai i cili prodhon është i mallkuar. Ai i cili blen është i mallkuar. Ai i cili shet është i mallkuar. Ai cili transporton është i mallkuar. Ai cili përfiton është i mallkuar. Ai cili derdhja u qet tjerë edhe pse vet nuk e pin, pa u qet në gotë tjerëve, është i mallkuar. Ai cili bëhet sebeb, bën ndonjë tubim alkool edhe pse në vet nuk e pin, është i mallkuar. Pra çka ka lidhje të bën krejt me prodhim, me bartje, me shitje, me blerje, me atë i cili kërkon me ju ble. Pra ky shkon me ble, por vetë s'ka me pi për të tërkend, po e blen. Të dytë hynë në kategori. A i cili shet edhe për atë për cilin shet, e kështu me radhë, të gjitha. Pse? Sepse tham është qels i gjdo shere dhe është nën e gjdo dami. Po e përfundojmë me një transmitim nga Uthmani radiallahu anë, i cili thot, la të shrebu,
hamrën, mos e pini verën. Pra, hamrë, çka tham, ajo e cila turbulon mendin e riut, edhe ja hum kontrolin, ja hum vedijen. Sepse thot, është nën e çdo të keqe, e çdo gjë të ndytur. Me një rast ka thonë, Osmani po të konë këtë transmitim, ka qeni në një vend, në një ko, një njeri i devotshëm, i cili ka bërë shumë i badet. Edhe një lavire, donë me e deviju prej rrugës së drejtë. I thot kjo lavirja shërbëtore së saj. Shko thire thuj, nëse mund është më ardhë me na ndimu në një dëshmi, diçka me dëshmu, gjithësisht me gjyku, pasi njeri i devotshëm, njeri i ditur, e din fejnë Allahot edhe me na ndihmu për në qashtë me dëshmi të ti. Edhe kjo shërbëtore ashkon edhe e thret edhe i trekon për çka po efton. Edhe kjo si bamirës, si njeri i mirë, si njeri ofërt me Allahun, që është veti i çdo njeri ju ofërt Allahot, pa tjetër duhet edhe pa hezitim duhet me shku me ju ndihmu njerëzve. Pa qëllim keq nuk po e din kurthën, edhe po shkon mas kësaj. Po hyn në shtëpi edhe pas çdo dere të cilën po e kalojnë, kjo shërbëtore po e mbyll. Edhe kur ja për më një herë, po del në një dhomë, në një sallon të rregulluar, ajo lavirje me tesha veshmbotjet provokuese, pransoj një enë e madhe me alkool, edhe pransoj në prenë të saj një fëmijë. Thot, ti njeri i devotshëm, nuk të kam ftuar këtu për me më ndihmu për në qashtje, diçka për me dëshmu, por të kam thirë që me bo njenën prej tri veprave, ose me pas mardhonje me mua, ose me pi alkohol, ose me mbyt këtë fëmi. Edhe mendja këti, ma pak e damshme, qka është me pi alkohol? Thot, ma jep një gotë alkohol. Ka qenë kusht për me do, njenën prej këtyre trijave me bo për me liru. Ka pi një gotë, pasaj ka kërku gotën e dytë, pasaj të tretën edhe, thot Osmani radhiyallahu an, vazhdonët këtë transmitim, deri sa është de plotësisht. Edhe kështu i dehur pasaj, edhe ka bërë zina me këtë lavire, edhe e ka mbyt atë fmi. Vallajnë, thot Osmani, edhe me këtë po e përfundojmë, vallajnë, nuk ndodhë që në një zemër, të jenë në një zemër dy gjëra të njëjta, besimi edhe pirja alkoolit. Shumë shpejt pritet që njëra me eliminu tjetërën, ose besimi imani e largon varsin nga alkooli, ose varsi alkoolit e largon imanin. Apo shohim se sa i rrezikshëm është pa hyrë në pasoja në dëme tjera në këtë botë, qoftë në psiqikën e ti, qoftë në trupin, shëndetin e ti, qoftë në familjet të ti, qoftë në shoqëri. Duke pas të gjitha këto parasysh vëllezër dhe motra, përfundoj duke i drejtu lutja Allahut fuqiplot, që me na dhon iman, me cilin besim, balafoqohemi me kurthat e shejtanit, i cili shejtan na thret në konsumimin në pirje të pijeve dehse, edhe me nëndihmu Allahu që plotësisht të largohemi, mos jemi të varur, këtë vepër të bëjmë për hirë të Allahut, me shpresë që mos të kemi pasoja ansore. Sepse, para disa ditve, ishte këtu në Prishtinë, një seminar më duke, dhe cka ishte, për pije dese, gjithësisht ma tepër për drogën. Edhe ishte vetëm me, se nuk deshta gjatë këti takimi to, nuk deshta me hynë statistikat të lloj-llojshme. Kush kërkon ma tepër më informu për pasojat për dëmet, për rreziqet, hynë në internet edhe ishe prej burimeve të shëndosha, shoqatave të ndryshme, se me statistikat të ndryshme cilat janë pasojat edhe dëmet. Por unë vetëm një statistik po e përmendi këtu në Kosovë. Thanë, 2016 njeri prej prezentuesve, prej panelistëve, në vitin 2016, mesatarja e përdoruesve të drogës në Kosovë ka qenë 22 vjeç. Këto ditë, prej 22 ka zbrit në 16 vjeç, pra për 2 vite ka ra në 16. Apo e shohim se me çfarë shpejtësie
po përhapet edhe alkoholi edhe droga, sidomos të rrind. Ka ardhë mesatarja në 16. Para me ndo, do thot kur është mesatarja, ka edhe nër 16 vjetë që ka e konsumojnë. Duhet pra të elusim Allahun që me nadhonë dije, me nadhonë dëshirë, me nadhonë vullnet, që të mobilizohemi të gjithë si shoqëri, ta luftojmë këtë vest të keqe, ta luftojmë këtë dam të madh, këtë sher të madh, me shpresë që këto ta bojmë për hir të Allahut, me shpresë që ta fitojmë kënaqësinë e Allahut, e me kënaqësinë të Allahut, e përmes rahmetit të Allahut, çka lus Allahu në fuqi plot, që të na bën të gjithëve banorët të xhenetit Firdausil Ala. Wallahu ta'ala alim, wa sallallahu ala nebina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmin, wa ahiru da'wana en elhamdulillahi rabbil alemin.